Nuk do të lejojmë që VMRO dopomeneja të hedhë një njollë në procesin zgjedhor, por edhe në fitoren e dyfisht të frontit pro-evropian në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. Së bashku me shumicën e deputeteve, së bashku me qytetarët, nuk do të lejojmë një skenar destruktiv që të ketë sukses. Në vitet e kaluara, LSDM-ja ka treguar që është parti demokratike dhe e di që ta mbroj zërin e qytetarëve dhe shprehjen e tyre dhe vullnetin e tyre. Kështu edhe do të vazhdojmë.